Kosova rreshtohet për krah Shteteve të Bashkuara pas operacionit amerikan në Venezuelë. Udhëheqësit institucional të Kosovës kanë shprehur mbështetje të fuqishme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe presidentit Donald Trump pas zhvillimeve të fundit në Venezuelë, ku Shtetet e Bashkuara njoftuan për sulme ajrore në Caracas dhe arrestimin e presidentit të Venezuelës Nicolas Maduro bashkë me bashkëshorten e tij. Presidenti amerikan deklaroi se operacioni ishte pjesë e luftës kundër trafikimit ndërkombëtar të drogës, duke akuzuar regjimin e Maduros për shndrimin e Venezuelës në një narkoshtret dhe manipulimin e proceseve zgjedhore. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, reagoi përmes një postimi në rrjetin social X, duke theksuar se Kosova qëndron fuqishëm për krah Shteteve të Bashkuara dhe presidentit Trump në përballjen me atë që e cilësoi si regjim narkoterrorist në Venezuelë. Osmani theksoi se vendosmëria amerikane ka rënë dhe ka qenë historikisht vendimtare edhe për Kosovën, duke rikujtuar se qërimi i saj është dëshmie drejt për drejt e rolit të Shtetit të Bashkuara në mbrojtje të lirisë dhe demokracisë. Ajo shtoi se në momentet kur Shtetet e Bashkuara po përballen me atë që quajti tirani në Venezuelë, komuniteti transatlantik duhet të jetë i bashkuar pas leadershipit amerikan dhe vlerave të përbashkëta perëndimore. Edhe kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti, shprehu mbështetje për operacionin amerikan, duke cilësuar luftën kundër trafikimit të drogës si thelbësore për sigurinë globale. Në një postim në Facebook, Kurti tha se mbajtja përgjegjëse e aktorëve shtetëror do të përfshijë një trafikim narkotikësh është kyçe për suksesin dhe luftën kundër kësaj dukurie. Ai theksoi se Kosova si aleate strategjike e Shtetit Bashkuara dhe NATO-s ofron mbështetje të plotë në përpjekjet kundër krimit organizuar dhe kundër cënimit të vlerave demokratike perëndimore nga aktorë që veprojnë në emër të kundërshtarëve të këtyre vlerave, si në rajon ashtu dhe më gjerë.